Policia e Dibrës vënë nga 5 persona dhe shpal në kërkim një tjetër, në bitarën do në akuzë e prodhimi dhe shqitjes së lëndëve narkotike, si dhe trafikim me armëve dhe municioneve. Pas informacioneve të marra, policia ka arrestuar në flagrantës Artur Dervishin, Strit Kurtin, Vladi Sinanit, Gëzim Leshin dhe një gjashmet vjeqar, nërsa një tjetër atë rëshendë është vënë kërkim. Gjatë një kontrolin në mjetit e tyre, policia gjeti një kilogram lëndë narkotike këta një pistolet dhe gjasht telefonat celular.